Fshatit Bakserjoll, Velipojë Shkodrës. I bëj thirrje Bashkim Vulës. Ju lutem, të lutem, të lutem, mos i le këta njerëz në tutura. Sa toka e tyne, hajde shpërblej. Atëherë gëzosh e jetosh. Për ndryshe për Zot të këtu do lam kryt dhe do vdesim na. I ka Dy fjalë. Hajde sqaru. Sot është i katërti muaj që protestojmë të toka e Rrjollit. I baj thirrje Fatmir Shpeus. Ke si 200 shtëpia në rrugë të madhe. 200 shtëpia do të mlidhen dhe do të vinë të fari fisyti Fatmir Shpeus dhe do të vinë Fatmir Shpeus me ton fare fisitu ose ton të rrjellot do të shkojnë të shtëpia Fatmir Shpeus me ton që ka më shpirtit do ta sjesim jashtë. O do të vinë Fatmir Shpeuza me Bashkim Ulën i tonë dhe të thotë kjo toka jeme, o do shkojnë 200 moshkuj në konflikt dhe Fatmir Shpeuza ta sjesin jashtë. Të rujt Zoti vlla, je i mirë. Edi Rama, Sali Berisha, e që këta halet se na kanë hidhë pluhun sësh edhe do të dërzojnë atë kollaj. Do bëhet një skandal, jo kom thënë qysh në fillim në se e mojnë men, që do bëhet një skandal i papam. Për Zotin nuk e marrin e qërahat, o të vinë palaqet e të merren e të me popullin këto, ose këtu do bëhet nomi në këtë vend. Ta din mirë. Motër jena petun. Jena lodh jashtë pasës, që nuk ban ma kjo Këtë ka për të gëzuaj. Po ja u thëm të copë. Për Zotin mos ta lodhim trunin hiç në botë pa u seru me popullin jeta muta mutash, se nuk janë ata venalite e këtij vendit, po jena na. Ta din mirë, ka s'di me thonë unë. Shnin. I to, jena tash qysh me emi dy shkurt, jena i to. Prap ndodhë në këto. Ky atë të punu. Ku atë të punu? A ka thirë gjyshi jem, si ka vdek? A ka thirë baba jem, si e kam gjallë? Ja. Ky ka hy, se ky është hajdut ma krimineli i botës. Edhe si i bëj thirë Sali Berish, ai Zoti Edi Ram, kur kam kënë Lezhon, kur erdhin Lezhë para i mujit, më futën burg mu. Mas me e taku Edi Ramën, pa kush a Edi Rama, ai cop njeri si unë. I cop njeri, po kam dash me i tregu, se i këtu në Rrjoll, jam unë, nuk është Edi Rama, as Bashkim Ula. Bashkim Ula, ti grajnë gomarit e shkojnë ku ka le. E qenë ata shpellët Faleminderit. e mocihanet atje. Në fjalë, dy Që fjalë. kanë bërë.